të policisë shtetit, dhe të agjensive të tjera ligjzbatuese, të angazhuara për sigurinë dhe mbarvajtjen e samitit të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor. Ishin në orë të gjata pune dhe në krye të detyrës për edhe një akt krenarie, sepse gjithçka u përmbyll me sukses. Edhe falë masave të larta të sigurisë, punimet e samitit u zhvilluan me sukses të plotë. E me këtë radhës duhet të përcjell një mesazh së pari falënderimi për gjithë punonjësit e policisë për angazhimin dhe për kushtimin, si dhe një falënderim të posaçëm për qytetarët që dëshmuan durim pasi shumë prej akseve rrugore që ishin në rrezën e sigurisë në udhëtimin banim të bllokuara për shumë orë. Gjithashtu, policia e shtetit mori masa për të garantuar rendin dhe sigurinë gjatë tubimit që u zhvillua sot në mesditë, lajmëruar nga opozita. Në lidhje me incidentin e ndodhur me deputetin Sali Berisha, sigurisht i papërqendrueshëm dhe i dënueshëm, policia e shtetit, sa u njoh me ngjarjen e shumtuar, reagoi menjëherë duke ndaluar agresorin. Edhe aktualisht po vazhdojnë hetimet në drejtimin e prokurorisë Tiranë për të përcaktuar dinamikën e zhvillimit të ngjarjes dhe motivet e saj. Në lidhje me deklaratat e deputetit Berisha në konferencën për shtyp, gjatë së cilës pohoi se 31 vjeçari Gert Sheu është agent i policisë kriminale dhe se është përdorur për të kryer akte dhune ndaj tij, sqarojmë opinionin publik se shtetasi Gert Shkëlqim Sheu i vitit 1991 nuk ka qenë ndonjëherë dhe nuk është agent i policisë kriminale nga asnjë strukturat e policisë shtetit. Gjithashtu, shtetasi nuk është përdorur asnjëherë nga shërbimet e policisë shtetit si infiltruar apo si burim informacioni. Sqarojmë se dokumenti që vërteton gjendjen e shëndetit mendor të shtetasit Gert Shehu është vënë në dispozicion nga mediat për mediat nga vetë familjarët e tij. Policia e shtetit shpreh keqardhje dhe përgjigjeson me forcë këto deklarata, të cilat nuk ndihmojnë në zbardhjen e plot të së vërtetës. Ndërkohë sigurojnë deputetin Berisha se policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë është angazhuar maksimalisht për zbardhjen sa më parë dhe në mënyrë të plotë të gjithë rrethanave të ngjarjes. Faleminderit. Ju lutem me radhë, dakord. Sa i përket pyetjes së parë. Absolutisht diçka është deklaruar në njoftimin e drejtorisë së Tiranës për sa i përket rekordeve të individit, ato janë të evidentuara dhe shumë e lehtë për të verifikuar. Për sa i përket ekspertizës mjekësore për të cilën, janë akte të cilat po vazhdojnë të kryhen me shpejtësinë e duhur, qartë në drejtimin e prokurorisë. Duan kohën e vetë që të... Sa i përket dokumentet për cilën u ekspozua. Ju deklarojmë përgjegjësi të plotë dhe ju jeni korrekt, ai dokument ka dalë nga vetë ju mediat, nuk ka dalë nga policia. Ne kemi deklaruar në lidhje me rastin, pasi
ka familjarët që është vënë në dispozicion medias dhe përkundrejt edhe autoritetit policor. Në mënyrë kategorike, për sa më thoni, nuk qëndron. Policia e shtetit nuk ka pasur asnjë lloj dokumenti në dispozicion për ato që ju ekspozua në media nga vetë ju gazetarë. Dhe njoftimi është dhënë më një herë mbasi janë sqaruar të gjitha rrethanat në lidhje me identitetin e personit, dhe ne kemi qenë prezant në momentin më të parë për të cilin kemi marrë dieni dhe për të cilin ju edhe në pamjen tuaj filmike keni parë reagimin e policisë që ka qenë në një numër të shtuar brenda objektit Partisë Demokratike. Keq për pyetjen që adresonë dhe për deklaratën që bënë. Mjeku është duke dhënë shpjegimet, duke dhënë shpjegime edhe mediatike, është duke dhënë shpjegime pranë autoritetit policisë gjyqësore. Qëndron si informacion dhe nuk ka ndodhur asnjë lloj incidenti për sa i përket të gjithë perimetrit të sigurisë në të gjithë itinerarin nga Rino si autostrada edhe në deri në vendin e zhvillimit të Samidit. Gjithashtu edhe për perimetrin e ngushtë apo të largët brenda qytetit Tiranë. Mund t'ju deklaroj që ne kemi bërë vetëm detyrën dhe vazhdojmë bëjmë detyrën. Detyra jo nuk ka të bëjë fare me çështjet që lidhen me ju për shkak motivimit. Të gjithë punojësit e policisë kanë marrë motivimin dhe motivim më të mirë se suksesi nuk ka të bëjë me vlerat monetare të cilët ju atribuoni. Faleminderit për pyetjen, po mund të ketë gazetarë tjerë që kanë një pyetje tjetër për të dhënë përgjigje? Edhe një pyetje nëse mund ta bëj, ka pasur një pretendim nga një person Ismail Morina që mbeti dronin gjatë ndeshjes së kishit që nuk është dëgjuar kurrë në Shqipëri. Keni pasur një informacion? Ju lutem shumë në deklarimet që bëni dhe në pyetjet që adresoni. Zoti Morina ka hyrë në territorin shqiptar, ka udhëtuar si shtetas i lirë, është akomoduar në aeroportin e Rinësit dhe ka udhëtuar në qetësinë e vet bashkë me familjen drejt Italisë. Atëherë, policia e shtetit, për ditën e sotme, ka qenë angazhuar totalisht për të mbarëvajtur dhe për siguruar dy aktivitete, samitin dhe protestën. Dhe ne i kemi qenë të kudo ndodhur. Aksi për të cilën i referoni dhe ka ndodhur incidenti, ka qenë një aks totalisht i lirë në dispozicion të protestuesve për të marrë pjesë në protestë. Dhe normalisht çështjet që lidhen me sigurinë janë çështje që ne kemi perimetrin e largën, ndërsa rruajtja fizike dhe perimetri i afërt, rruajtja e deputetit ka qenë marrë përsipër nga vetë autoritetet. Kjo që ne po analizojmë pjesën tonë, ja? Por pjesa kryesore në raport me rastin i takon vetë grupit shoqërimit. Ju faleminderit, natën.
lajmi më i shpejt në celularin tënd.